kam kënaqësinë të them se është zbrapsur përfundimisht dhe në ndërkohë shërbimet për publikun të platformës Albania janë rikthyer masivisht dhe tani mbeten edhe një numër i vogël prej tyre për të rikthyer në mënyrë që të plotësohet i gjithë kuadri i ndërveprimit dhe i punës së zakonshme të përditshme të nëmpunësve që qëndrojnë mbas ekraneve për të shërbyer qytetarëve pa radha, pa kosto dhe pa asnjë bakshish. Kemi punuar, ose më sakt, skuadra e Akshit ka punuar natë dhe ditë, ditë dhe natë, dhe do të kemi një konferencë të posaçme për shtyp, besoj, edhe me partnerët, kur gjithçka të jetë përfunduar dhe kur skuadra speciale e angazhuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës të mos ketë më nevojë të qëndrojë në Tryezë bashku me ekspertët tanë. Por ajo që dua të nënvizoj është se spari sulmi nuk është një sulm i organizuar nga hakerat zakonshëm dhe as nga grupe njerëzish të kësaj bote të errët që bëjnë shpesher ndërmarje të tilla edhe ndaj shteteve shumë më të mëdha dhe shumë më të fuqishme, deri edhe duke bllokuar sisteme kritike në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të vendosur gjoba shumë të majme për ente të caktuara. Ky është një agresion i organizuar nga një shtet. Nuk kemi ende të gjitha provat për të përcaktuar një prej dy shteteve fortësisht të dyshuara.